Gjykata e apelit ka marrë vendimin final. Vula e Partisë Demokratike të Shqipërisë i takon liderit historik të demokratëve, Sali Berisha. Ky vendim i rëndësishëm vjen pas afro 3 vitesh përplasje në kampin opozitar. Tashmë, kryetari legjitim i partisë më të madhe opozitare në vend është ish kryeministri. Ky i fundit u rikthye fuqishëm në politik pas vendimit të Lulzim Bashës për përjashtimin e tij nga grupi parlamentar i PD-s në 2021, ndërsa nga sot Lulzim Basha mbetet pa vulë e pa nishan.